Mënyra e të sjellurit, mënyra se si jetojmë, mënyra se si ne i perceptojmë gjërat, qofshin këto edhe materiale, ndikon shumë në gjendjen tonë. Madje ndikon shumë në edukatën dhe formimin tonë. Një ndër studentët e një universiteti të njohur tregon se një ditë gjendesha në zyrën e profesorit që kisha më së shumti për zemër. Më pyeti: "Çfarë ke dëshirë të bëhesh në të ardhmen?" "Unë dua të bëhem intelektual," ju përgjigja. "Ti nuk mund të bëhesh intelektual," ma ktheu. Ishe i befasuar. Pas pak, me një ton zëri të mërzitur ju drejtova: "Megjithse e kam marrë një herë lëndën tuaj, sërish vije marr pjesë në mësim. Unë jam studenti që lexoj, hulumtoj dhe futem në diskutime më shumë nga të gjithë të tjerët në këtë fakultet. Ti nuk mund të bëhesh intelektual." Isha nervozuar shumë. Edhe temat e punimeve të profesorve, sërish unë u sugjeroj. Profesori u mbështet pas koltukut dhe duke buzëqeshur shtoi: "Prej teje del një studiues shumë i mirë, por jo një intelektual." Sa për arsyen kur unë të thash që ti nuk del intelektual, në vend të më pyesje se pse, ti u nervozove dhe u pezmatove. Të shkruarit lidhet me dijen, ndërsa intelektualizmi nuk është çështje e dijes, por e të sjellurit. Që një person të dalë intelektual i mirëfillt, familja e tij duhet të ketë lexuar për tre breza me radhë. Hidhi syt e shi pjesën e përparme të fakultetit. Është mbushur me makina të modeleve të fundit. Të gjitha ju përkasin profesorëve. Çdo vit ata ndërrojnë makinat, duke marrë modelin më të ri në treg. Ballë, a kanë vërtet nevojë për diçka të tillë? Pse ata bëjnë një jetë të tillë? Sepse sado të larta qofshin titujt akademik të atyre profesorëve, në fakt, shpirti i tyre mbetet vetë se jo intelektual. Ata janë të detyruar të sillen në këtë mënyrë, veç për t'u imponuar të tjerëve titullin që mbartin. Një intelektual i vërtet kurr nuk mbart një mentalitet të tillë, ndërsa njerëzit që hiqen si intelektual nuk u mjaftojnë as diplomat, ashtu si kurse edhe parat. Vëlla dhe motër, paraja s'të bën intelektual, paraja nuk të bën njeri, paraja është mjet për të jetuar dhe për të bërë vepra të mira, paraja nuk mund të zërë vendin e njeriut, sepse njeriu është njeri, është një qenie e lartë e krijuar nga krijuesi. Mos fitoni pasuri duke humbur njerëz, pasi fitimi i njerëzve është mënyrë për të fituar pasurinë.